pasi është një mundësi reale. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama gjatë takimit që zhvilloi me të rinjtë dhe pedagogët e Akademisë 100 Fshatra, tha se ky projekt do të nxisë agroturizmin, si dhe do të sjellë punësimin e të rinjtëve. Nxitjen e sa më shumë familjeve në Shqipëri rurale, në realitet ndryshme nga veriu në jug, por edhe të emigrantëve për të kthyer vështrimin nga mundësia e jashtëzakonshme që i ofron shumë kujt, për mos thënë të gjithëve, territori i vendit tonë për nga pasuria e vetë. Ne besojmë që duke nxitur agroturizmin dhe duke krijuar disa realitete model, do mund të nxisim një efekt zinxhir që me patjetër do të ndikoj në mënyrë të konsiderueshme mbi zhvillimin rural, mbi punësimin edhe të rinjve në Shqipërinë rurale. Sipas Ramës, në këtë projekt nuk do të mungojnë universitetet e huaja, të cilët do të ofrojnë modele zhvillimi. Akademia është një instrument jashtëzakonisht i rëndësishëm për një mijë një arsye. Na jep mundësinë që në një kohë relativisht të shkurtër të kemi një numër të konsiderueshëm projektesh, të kemi një numër të konsiderueshëm skenarësh zhvillimi. Ne do të përfshijmë edhe universitetet huaja në këtë projekt, duke bashkuar jo vetëm ato burimet financiare, sepse shumë vende kanë burime financiare dedikuara për zhvillimin rural apo për aspektet ndryshme të zhvillimit, por edhe burimet e njohjes, burimet e dijes. 100 fshatrat e përzgjedhur nuk janë rastisht, si pas kryeministrit, por ato janë bërë me vëmendje dhe kujdes nga bashkitë, ku ka një ndërthurje të trashëgimisë kulturore, traditave dhe burimeve natyrore. E kjo i jep mundësi për të krijuar modele inspiruese për të tjerët.